Analisti zbardh qëllimin e fshehtë të vizitës, arsyeja e vërtet pse Mitsotakis erdhi në Shqipëri. Analisti Albandaci deklaroi se vizita e kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis në jug të Shqipërisë lidhet me çështjet e brendshme të Greqisë. Në një intervistë televizive, ai nënvizoi se Mitsotakis kërkon vota nga nacionalistët grek. Sipas tij, Greqia nuk ka forcën e duhur për të ndikuar në raportet e Shqipërisë me Turqinë. Unë mendoj që çështja e vizitës së kryeministrit grek është një çështje e brendshme e Greqisë për vota për të marrë pak nga ato nacionalistët grek, votat që ndoshta i duhen për të fituar zgjedhjet. Mendoj që situata në rajon është më e thellë se sa kaq dhe shumë e rrezikshme se sa kaq. Jo, kjo nuk ka lidhje sepse Greqia nuk ka as forcë që të ndërhyjë në raportet me Turqinë, por çështja është më e thellë se sa kaq, theksoi ai. Ditën e djeshme kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis vizitoi Himarën dhe Dervişanin, ku takoi banor të zonës në Dervişan. Mitsotakis u prit nga kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama.